por mardhenit tona janë tashmë edhe juridikisht jo existente. Atere, mos kemi të bëjmë dhe në këtë rast me një, le të një paralele, dikur kur pas luftës të dytë botërore e, sulmojë Shqipria me grupe terroristës, me ato që që është në organizatat e diversant që desantonin këtu. E, kjo argumentoj me faktin se po sulmohet kampi socialist në halkën e vetë më të dobët mos po kemi të njëtë njëtë njëtë, pra po sulmohet NATO në halkën e vetë më të dobet? është një nga më të dobet, së më e dobet, ka dhe më të dobet, së shmë e qinë që shumë e dobet, së nështë, ka komponentin popullësis dhe, dhe të besimit fetar që e rezikon nga nga momenti moment. në moment. Shqipëria në rastin konkret gjendet përbal një agresionit të cilit kur pyta një mikun tim, që shumë i cishëm në fushën e e mbrojtje së dhënave personale në Evropë, është presidenti i grupit Keloni me grup Franco-Italian me bazë në Monte Carlo, dhe i shpjegoha paka shumë situatë, më tha këtë shpreje, Luan. Një sulm kibernetik mund të qojë në azjesimin e egzistencës së plotë të një shteti në ditën e soqme. Ka për që ne, të pak të në që, që nuk e të të se jemi vetëm në atë surmin virtual. Lufta kibernetike dhe të ja shpjegojnë publikut, është si një virus për shëndetin e ju, si, më thënë, si me thënë, ajci, hyrë në trupin e njëri dhe nuk zhjithet vetëm antiviral, si në rastin konkret, vetëm duke përduar antivirus për të mbrojtur këtë institucion, nësë atë institucion. është një luft komplekse, ku fillon për arsye geopolitike, dhe zhjithet me zhjithet geostrategike, ku në mes janë edhe këto elementet e mbrojtjes kibernetike në cilat duhet themi që për shumë vite, ne jo vetëm që i kemi në vlecuar, për edhe kur i kemi bërë, i kemi bërë keshë. Unë e kam thënë dhe njerën e misionin tuaj, shumë ko për para kur ishte që e skandalit të dënave personale, që është shumë e gabuar që gjitha dëna të futen në një thesë dhe pa Se sa do mbrojtje të jabësh, kur në një thesë janë gjitha bashkë, që të jabim publikut, a i që futet edhe njëherë i mërë të gjitha. Ndaj, shdoj institucion duhet kishtë të thesin e vetë vogël,